Thoja që vlen për ta nxjerrë atë diskutimin nga niveli ngushësisht lokal që po, Kosova tregoi që organizon zgjedhjet më mirë, ndonse kemi për të patur tani këtë luftë në brendshme për ata për ata që janë brenda nëpër asamble do zgjidhen me njëri tjetrin, pra nxjerrim rezultatet edhe më shpejt se Maqedonia. E dyta, ajo që ka po ndodhet në LDK është një pasqyrë pozitive për PD-n. Domethënë Isa Mustafa, që është dikush që si të them Xhemal Tafaj viteve 80 në Tiranë, pra udhëheqës lokal i Tiranës, ai ishte udhëheqës lokal i Prishtinës, ja ka dorëzuar partinë Lumir Abdixhikut, nuk është i pranishëm në jetën publike, nuk është i pranishëm në jetën partiake, ose nëse është, është aq i fshehtë sa nuk duket. Edhe kjo është një leksion i mirë për PD-n. Pra babai politik, ata Lumir. Në një kuptim. Tani Isa Mustafa s'ka qenë babai politik i LDK, jo, si duhet. Jo, jo, babai politik është Ibrahim Rugova. Si Ibrahim Rugova, një sekond, babai politik i Lumir Abdixhikut, një sekond. Edhe në raport me Abdixhikun ka qenë shumë i larguar. Me që prit një sekond. Tani ai ata ka qenë bashkë te grupi Reinvest, babai politik, po themi dis prurjet si Lumiri, si Abrashi etj, janë prurje të Isa Mustafës. Ai ia dha. Edhe Vjosa. Edhe Vjosa, pra janë të tjetë, dhe ai edhe Vjosa, megjithëse kishte kundërshtie, vurin kryet listës së zgjedhjeve të parafundit. Lumirit ia dha partim, probabilisht është ai mbrapa kësaj dhënie, dhe gjithë ky tranzicion pushteti u zhvillua pa asnjë lloj polemike dhe LDK-ja po kthehet në aksin e Rugovës. LDK-ja është një parti që është një parti që ka ndryuar shpesh kryetarët. Po, por ama Isa ishte pas zotit Rugova, ishte relativisht afat gjatë. Po, nuk ka pasur asnjë lloj polemike për 8 vjet. Nuk ka padur. Polemik s'ka pasur. Po, e kam fjalën për këtë polemikën e tanishme. Po tani, mas 8 vjet është ndodhur. E kam fjalën për këtë polemikën e tanishme. Unë uroj që të mos të zgjasë LDK-s 8 vjet ai tranzicioni. Sa i ka zgjatur PD-s. Ajo çfarë e shohun të rëndësishme është LDK-ja po kthehet në aksin rrugovist pro-perëndimor dhe këto janë zgjedhje që në far kuptimi treguar riorientimin e elektoratit të Kosovës edhe ka pluralizmit, qase pluraliste jo moniste, siç kishim frikë se do ndodhte në shkurt të 2021-shit, por edhe tek raporti më i qëndrueshëm me perëndimin. Dhe në këtë raport nuk ndikojnë siç ndikuan dikur. Kam ndërsa unë nuk me...